mbrëma shikues të ndëruar, jemi së bashku me emisionin Rrëfime nga ora 21. Jemi mësuar bashkë me ju dhe ju jeni mësuar bashkë me mua këtu në emisionin Rrëfime, tek mbledhim rrëfime nga më të ndryshme të personaliteteve që bën veprimtari. E ne sonte bashkë në studio do të kemi një ish ushtar të Ushtrisë Lirimtare të Kosovës, zotrin Bashkim Morina. Bashkim Morina vjen nga komuna e Malishevës, i cili do të na tregoj për vuajtjet, sakrificën dhe mundimet e tij gjatë jetës. Mirë se erdhe ndëruar, është kënaqësi t'ju kemi sonte këtu. Mirë se jeta. Na trego kush është Bashkim Morina, çfarë tradita familjare trashëgoni dhe priardhjen e juaj. Po faleminderit për ftesën. Unë jam Bashkim Morina, i lindur me 14 janar 1972, fshati Astrazop, komuna Malishevë. Rrjedhi prej një familjes të mesme ekonomike, po patriotizmin e kom marrë ndaj familjes. Si i ri, jemi 6 vëllezër dhe 2 motra. Do thënë jeni edhe familje e bukur. Po, jemi familje e madhe, kështu se si i ri, shkollën fillore kom kry në fshat, kurse të mesme në Malishevë. Ne do të ndalemi edhe tek shkolla fillore, ta që keni përfunduar në fshat. Ju kujtohet ndonjë kujtim nga fëmiria që ju e keni kaluar në shkollë fillore, sepse dje që kanë qenë kushtet e rënda ekonomike? Po, kujtimi kena se kem qenë dy paralele. Kem qenë që të ka 30 nëzonca, ka pasë 8 nëzonca shumë, ta shtë i profat kesh, janë të i dalë shumë jashtë. Edhe aty kem qenë shumica këtë fshatit tina, kam s'ken pasë tjera fshate shok dhe shoqet të klasës. Aty kena bo mësimin, humorin, lojnat. Kem pas të gjitha i kena përjetu bashkë aty. Kem pas shëtitje. Dhe më thënë edhe në atë ko kanë që pojnit të shtash. Po, kena pas shëtitje. Edhe kështu se mirë. Kujtimit mirë kena pas. Ne kena jetu në fshatë mas orët mësimit kena pas bakti me shumicën e klasëve edhe gjatë ditës mas dite ilëshëshëm baktit, lushëm me top, lushëm lojna, kështu se në kujtimit mira shumë. Po ju e filluat pastaj dollet në qytet për të përfunduar shkollën e mesme. Si vazhdoj i e ka juaj në shkollët mesme, dhe përthën, ishte koerën pasi dje që ishte dhe ishim në okupim të ishë Jugoslavisë? Po, në shkollën në mesme e kom kryin Malishevë, e kom pas këtë disa klase tashti herojnë të ndjen Hamdi Berisha, ku kam shumë kujtimit mira me profesorin, ka qenë një profesor adhëtar, në ka frimzu gjithmonë, ka qenë profesor i gjuhës Shqipe, edhe kështu se mas shkollës në 89 në kena kry shkollën në mesme, kanë pasutën edhe komunës tonë në lejtë në vishë e heqin edhe komunën tonë Malishevë, e ka marra veci. Edhe, kështu se pasun edhe demonstratët ana, protestat, se ishë Jugoslavia ishë njësi autonomi në Kosovës e heki. Para se të kalojmë edhe të kë pjesa e demonstratave, jo e përmendët që arsimtuar të klasës dhe drejtor të shkollës e këni pas edhe herojnë e kombit. Unë kërkoj nga regjia 3 fotografi, t'ju shohem svari si fmi, si këni qenë, edhe të kërkojmë të shohem edhe fotografin e klasës, që kisha dashtë më nga të regu atë periudhë ndo një kujtem që e këni qenë fmi shera, po si ka vazhdu e gjitha, po presim. Jeni një tjallë i vogël, ju kujtohet në cilën klasë këni qenë këtu? Po këtu menoj klasa 4 ose 5. Kem qenë në barë aty, Vera, përshim Verës. Djalë i Halitës kam qenë, kom qenë si i ri kështu, me të tregu realitet i drejt për drejt, nuk kom pas dhe shikur më ngacmu me kërkonin, po edhe me ngacmu dikur se kom liu. Po, edhe si në familje, si në shosni, gjithë mund jem ka, që shme thonë, jem ka me i bashku me gjithë, jem ka i dashëm, më kanë dashë familja, micia, fshati, sot atëhera kam atë dhejti se kam qenë gjithë mund më ka i bashku me janë ndim. Në zdo, si thëmi jem ka shumë... Po e shojmë edhe fotografin të tërë, jene i bashku. Po, këto jena me janë ofër në krajnë e majtë përësohet jamone. Bilit dëshë në me dalë ma larja, adhe eja këto se gjithë mund
e ka pas një fa simpatie, ju më kohë pak edhe, ju morë me sport gjithë, dhe që edhe në trenirë ka më kohë aty vishë, edhe... Dhe thënë, e këtë fotografi e runi me shumë po, dhe me shumë nostalgji. Po, me kjo më ka ru, vetëm ja kjo bile më ka që një shok, mas lutë se shumisën e fotot më kanë djekë, edhe këto e runi me nostalgji, se sërëzisht dhe ka qenë për sërë, ta monë atë dhetarë. Ka qenë edhe në një farforme, frymëzimi juaj frymëzimi për të vazhduar. Frymëzimi juaj edhe e ka njoft gjuhën, ka spigu mirë, po edhe ka lyp disiplinë. Ako pak i rep në urtëmësimit qëto. Nuk ka pashe me ban livizja, dhe ne ka lyp disiplinën, po edhe ako shumë komunikativ, adhëtar i fort edhe vetë, kyqi ati në luftën u qëkës, e tregoj se ka qenë adhëtar edhe on shtetë heroj i Kosovës. Ka rani luftën e Rovicit. Atëherë ne po kalojmë edhe nga shkolla fillore dhe mesme, po kalojmë edhe tek përmande demonstratat e dhënshme në atë ko. Ju keni qenë edhe pjesë e këtyre demonstratave për protesta, si ti quaj. Na trego pak, ka qenë edhe dikush, do të thëmë përveç teje, edhe dikush nga familja dhe na i sfigo në rrëfat periudhë kohore. Po, protestat janë bërë, unë ka marë pjesë 16 vjeçarë në protestat e 88-ës. Ku ishte, gjagja e jurën ishte të maru një fa udën e këtë në katon, edhe kena pas një mjështet lazës tjetër, e ka pas djalin në pëshim të ushtrijës. Edhe ka qenë ora ka ora 4 mas dite, edhe qysh akon të i punë në shkova, mi këshirë. Puna mora ishna i ri, djali i agjës, ka driho se është të sëtë në sëdi, ka qenë i burgosin politik, e ka kry burgin, për ishte në vizita në kanë morë shërbim ushtarak me kry ushtrijen, për ishte në pëshim, ilëshëshin atë kur në pëshim, edhe vishë ku ka orë një zhurë me madhë prej Ovecit, se na jena fshoti i parë prej Ovecit për marë Maleshev. Edhe ushti me madhë, u falë që kënë gjithë lojme, se një ditë për para kënë protestat ati në Prishtin, ja, një, ja, kushtetuta, ja, zemi, ku a zemë vlasë, një i rrish, në, po vishë a i mjeshtë, vishë që ka qenë të nëjë do druna, se lanë, si thunë, edhe kam shu, asoj testisë, si thunë, na i kam shu për engulli. I tha, komorë, tha, të kohë me brecet. Dora me dalë, i në dalë të e në rrugë, a i merë agja pak u të, se ka vujtë shumë me djalin. Kushtet e dëpë, ta 3 vjetë e gjysë, para me nuk, ta shpeshku qdo 2 javë në vizit djalit, s'ka pas në punë kërgjë, me lëpë, me pula, me sene, me këto sene. Si qdo familjar që e ka përgjëtu. Edhe na dullum, dullum të e në rrugë atë, ku dullum, shame po, 1000 vetë, edhe t'ju këna në gjitë. Pa ditë kërë kështet, gjysën e matej për rrugës e na shku kam. Të erin Prishtin, dukun do kamiona, zhrypshëm, hypshëm, një rigë shivit të anisi edhe ty shku në zdishëm, ka shku e mosa, ty piskat, ka qush, a zem, ka asan zdishën, ka qush, a sa zemin atë ku. E dishën si... Nuk i keni njohë, po, politikan një sanin, në svisht mes televizorit. Edhe tinit në Prishtin aty, hajde të në ndullin në fushë Kosovja, policia, zbunë me ija, një, ma shkët në lejute, në kur saroj, borë amisa është atër qendra, qenda sportit, që ka qenda e sala. I në hinë aty, edhe më kujtuat pak pashku të qendra aty, ishin pas ndalë një 3-4 djemë, anash, si ku kam ira më sheft, ishkoni shakt i shplunë, pak atë kapakin, shakt i rrugës. Edhe të i ra njës aty, gjdo shemot bakit 50 metra, 10 metra, kumë ra onë aty. Edhe me të rrugë drejt, edhe e lënduva pak omen. Edhe janë njësën me qeshë ata, po a di në di qëfar e fërija ka. Hintëm aty, sa piska ma dula zemë vlasi, majti fjallë, njënat besidime, këto shqecimi të juja këna mi për cilë në konvent, anë e jo ne, ma shkërë të trobë, u qecunë edhe u këthymë. Dhe thënë e kujtonë po, aja ka protesta parë se ka marë pjesë. Kërë e në këthy në shpinë rrëth në 11-12 natës. Edhe mund të nuk di që ka ndohë dhe na i shkojnë shpitë vetë në ideali, hoqës në shpitën. Ape të atë anonën vazhdojnë. Greva minatorve, protestat të në studentore, qështu që në përfshat nëjë të në konë protestat tjera, e në dalë aty në përfshat të në ditën, të pris edhe akon e moto kush nuk vjen në shtratar, kush si cilit të duke mi shku në për lazë e sene, po zdo dit... Dhe thënë, motoja ka qenë kush nuk i bashkan gjithë të shtratar. Po, protestes, u duke mi dalë Maleshev, se me të kazu drejt, a dit u janë vrat dë qytetar Maleshevës, njoni Maleshevës, njoni fshatit Bubavec, ka nërë për i forësëv, bili na kena qenë fshatunin,
Fati jo një i kanë pas një 16 familje telefonat fiks në atëko, dhe një punëtor i fshatit ka punu në post, dhe ka lemru dikonin aty, në familje, madhës tjetër, se largohi se onë shtjarë një konvoj për Malisheves. Dhe ne e në konë shumica, e në konë rrugë, po u s'ke ju. Po fati se tinit fshat, ja ka njësa ato blinda me gjumë. Unë këmë qenë me vlaun e dytë. Arsimit tash është në Malisheve, inspektori tregut, bashkë në ako, dytë familje sonë, mu jena bashkan gjitë me këtë fshatin, edhe ku ka hinë tindit fshat, aja të blinda ka gjuhë. Edhe, jena shpënda. Fatin një gjallë e kanë plagos, plaga akon e vogël, por një u plagos atë. Edhe, masa ne, ka orë ndima e Malisheves, bili kishen aty një farë, do këtë ka qenë doktor Qerimi, si jo mi sigur të me vlaun të e Afrimin, se Afrimi ka qenë teknik medicinal Malisheve. Edhe kanë po të e në fshatorin kështë vdek, njën e pëjtyjnë vaj Malisheve, sa i bubavecit njënës. Kështu se, zdo ditë ma te për, zdo ditë ma te për të ju, masat ndryshme, une me full drejt ish në gjenata fundit se... Po, këtu do është edhe me undalit pak, keni qenë edhe, dhe në thënë, keni qenë pjesë edhe shërbimit u shtarak Jugoslavë. Në thënë, atëherë dje që në atë kohë dhe shumica prej të rimve kanë shku edhe kanë përfundu edhe shkollimin u shtarak atje. Jo, une, jo më gjenerata fundit se jena shku në atë kohë e theqin rëgurtim, nish i qëke, ish Jugoslavia, edhe jem ka në ato kontrolat mjekësore, edhe mu jena liru për atjet, disa shok i kanë thirë. Po shumicën e neve jo, 72-shë na jena komunë Malisheve se nuk jena, po gjithmonë kena pas frikë se ne kanë gjithmonë mas me në thire nësot, mas me në thire nëse. Tete në onët ne u prish, vishin u shtartë në arkevole, kja konga e të mirë i maj madhe. A disa dhe dhe me shku ti një thmi, me shku me shërby ati shteti, ati i venit, e me dëvra, me të prungë të jenë në kufum, Do thënë ka pasë dhe prej atyjene që janë këtyjër të vratë. Ka pasë shumë, në atë kohë i kom pasë bilet dhe vlaunë, se vlaunë me të kazu drejtë, djali Argjës, ku ke aty të protestat, i na pasë frimzu shumë, se djali në Argjës të aty dytën e kanë burgosë. I vetëmi, në atë kohë se ka qenë djali me i reo, natën e viti 3-8-8-8-2, akput një tjeli telefonin nërvore tonë, në fshatë, edhe nesit për njëherë, akon dikush. A i sot a dit, a i është një jetë haloktu, po s'ke nahin kur në tim, e kanë arrestu në shpi, përmi 20 policë kanë qenë. Ka qenë në kërëtaj i fshatit, atër a kanë gjithë mërën, e kanë pas një kërëtaj i fshatit. Koha, a ju ka për një shamën me tërgu shpi i nësene, unë ishë në eri, ishë në atë kohë 10 vjeqarë, ishë më notë, kena pas një ahudet gjithë mërën, edhe me të kazu dhejti ka pas vlau i madhe i ka pas dhe kaseta, Shqipërisë, ka pas libra sene edhe ne kena pas ishë rrugën me agjen. Edhe të ashtë për drejtarës një drejtarit vogël me këqyrë, o, erdën të agja, e ti na qush pëtë shpet, bënë e men asë kuafturën se kena dhez, e kena hek atë qynken, ose bira kënë qynka, aty ka shtë një kasetet lau krejtë. Në thënë edhe në atë po? Po, edhe në tavaj në hypë i ka qitë ato librat. Edhe me në një farforme, unë nësë gjithëmi, gjithëmonë të ju frimzua, të ju mora ton atë, Pse pa bëndë, kjo, kështu e jarë një... Ti mi qartë edhe përshikuset, sepse në atë kohë kanë qenë të ndaluar libra... Po të ndalune, po, të ndaluar, e vërtet, kjo është shumë është e vërtet, se une, shumitë, se të gjitha filmat Shqipnisë i këmë po, mes radio televizorit shqiptarë. Bili pa të ka zërë drejtë, a kohë ndalushme, janë kohë do antena gjata, për një 4 metra, mra pa e këna pas udën me 2 drejtare, a ne ka rrugës ki pas shansë me qitë, se sa do këdo, kishtë e mudi gësh. Edhe tjetra, në ora të gjithë më lame t'i kanë dhënë. O duke me mshilë dhejë në poshtë, dhejë në hymjes, se mos përgjën dikush. Se sa do këtë do, me t'lerë mund dikush, i ja ke ky kush, ke mazdor, ke ushtë anë, gjithë mund a duhet për me përcilë radio-televizion në Shqiptarë, u duke me posë kujdes. Po aty, ato, onë i kumë kujtimet e atë hershit. Sot dhe ditë, ju më rritë me ato firme... Po, ju e përmendët që edhe vlau juaj ka qenë, keni qenë një familjeve primtare, po, vlau tana ka qenë në 88-ën, 89-ën, në 89-ën, është ka qenë kryetar i klasës në prezernë, ka pasë drejtimin kimi fizikë, ka qenë kryetar i klasë edhe organizator i protestave, edhe e nëzajnë, i ka pasë një grupë shokësh, këti nëzajnë, edhe i denojnë, dykon dy muj, dykon një muj, këti bilja hupin e vitin e 4. Këtë notat të mbyllën e i ka posë. Vishë në atë kohë thëllë që diploma vukët dhe zishka i kam thonë atë kohë, ato ka posë me marë diplomën, nuk e kam thonë.
edhe ma shkërët e trup o dituru. Në e arrestuan dhe o arrestuan, e kanë maltretuar edhe vitin japën. Bërën e men sot dhe dit e kom me krosbëdit vitin e 4. Ku ka arë, ashtë kënë shqipim o shtarak, edhe akon shumë problem, se akon pak ma problematika, i me të ka zudojt. Për neve, adin pak ma e si thmija akon vesin, ka një thmija kua qashtu, edhe kena pos frikin të ti se ajë në qatë kua dhe shkoj o shtarë, në 89, edhe në qatë kua vish vishin 88, 89 o shtarë në arkevole, bili babara me blia, dhe ke kjo problem e ka me arë shëndet, se dhe ke kjo është pak i livithshëm, për foti e ka kry. Ta 90 ishin se tash demonstratat, kena pas edhe motra, motra është një vit mas me e, i kam të martu në prizem, a ja është e helmune. Dhe thënë, kam pas edhe helmime në atë ko që kisha dasht me undal këtu. A ja. Unë kërkaj falje që realisht po ju emocionoj, po... Në, ka qenë se, muni mi po edhe mes videot që fartë me i reko. Më thënë, edhe pse ishit gjithë familja veprimtarësh, edhe motra rritit e helmohaj? Po, motra me shoqit e vete me shoq, kanë dollë pëshim edhe vishku tha unë me të tregun vërtetën kam qenë deçan. Kam qenë deçan edhe ku erdha, më thanë se ditë që punesha ka pak me një djallë mijgjës, me do atë, punesha edhe më thanë se a helmoha fërdita, me shoqit sanë. Për i sholloj me të atë ambulantat, ndimat e po këtë thmi, qëfar agimi, thmija, qëfar shtërëngimi, qëfar sane, ku është me bënë shteti, edhe në thmi. Kështu se Serbia me vite, me shekuj, me të kota, gjithmonë ka këshyrë kesë mi punë të i venit. E kja ku aja se gjithmonë ju më frimësu, se me në zisë kumprit me ardita edhe me akëtë i pushkën. Dhe më thënë këtu ka qeni dhe momenti i parë, kur juve ju ka shku në dërmend që dhe më thënë ka mu luftu një ditë më të sërbe. Jena erë në të njëta, në të dyta, në të tretën ju në fiju, në të katën ju martu. Po kur vendose me u kysë në ushtrinë qëllimtarë të Kosovës? Në ushtrinë qëllimtarë të Kosovës, aja se a ka motivi se në ka dhonë atë moralin e furt, njerë se kanë pas idealin, se kena pas bërës të toke, në kësoj vendi kësoj toke me alë një argatë. Pak e shumë sa të ki mundësi me përkra, ka qenë edhe vrasja mësusit, halit ngecit që u mëtë me 28 në laush, në të shtatën. Edhe aty për herë të parë, ku i këna pa ushtrinë shlimtarët Kosovës, ku e lidzën në gjepselimi, deklaratën, ka qenë me herojnë me Mujën, Tashindirë edhe me Dautin. Atë e si këna njoftë. Po aja ka vishë masën, ku t'i shumë tash në televizor, vishë masa që shqohtë. Po masa e në kush i ka ato, e ato ishë që shqyën se akon të shumë të frigë e madhe, pa delë t'i në atë ko. Edhe për lizënë, edhe vishë njerës e janë ka adhetarë të fortë. Edhe aty të në peso i kohë, mo vetëm, vishë anisë, frimzimi, alo maj fortë. Pse e këne, Serbia vishë nuk nike sënë, papo. Nuk nike i heki për punë këtë administratën, policien, ushtëria më vishë nuk shkun, komunat, spitalit, mësuse, arsime, dhe shënë më thonë arsime, te televizorët, i kjenë mediat atë të kazojnë që shimë me shfarë mosa dhëshme. Dhe thonë aty ishte edhe kjo që ajo të për të parë. Jo, e jam një, për herë të parë ishte edhe moment të tjetër, me 28 mars, jo, me 28 shkurt, kemë qenë me dy shokë, i nga të lagjës, i nga rritë bashkë, me një shqituar i nga shku me pikaj sakë. Edhe ty në jetë para këshamit, pak pa të ru, ka orë një konvoj për avecit. Edhe shumë shpejt, edhe shumë, mi janë konë me honë janë 20-30 automjete. Edhe me një favur me u të merumë, se si dy të më shka bon. Vishë ju u, mas e kalu, ndullu. Nga, s'ka gjujtë, s'ka kur gjujtë, edhe ikum të shpija. Ko shkum të shpija që lojmet, që ka me po, lojmet lutha është në Drenicë. U ledhen konvoj, kanë shku për ta në anëm, ndimi kanë shku se në fshatin Laush edhe në Qerez kishë pas tëftime. Aty të na e ndëgjum lojmet se kanë forset e uqëkës, e kanë sëllmu një patrodë policis, ku aty kanë me disa polis dronë, tash kanë shku forset noja, pra hakmarës, se kanë mujtë me bo u që kësë, kanë shku i kanë hinë një familje se ju në do të vranë të në qëresë Likoshan. A konë rast e ronë shumë se janë tre lozën a kate, një gruë është atë zonë, si sëtë në këtohet. Edhe mo, a ditë ka qenë 28 shkurti.
Hajt, një javë nga lajmi ta, drenis lufta u bon, se ane, dikush, jo sështë e vërtet, ma sështë provokim, jo ne, ishin pak, pa të besushme. Ishtë njerës kush janë konë të kyqin, se kanë pas ideologjin e fort, edhe se ka pas besimit, se u që kjoja nuk ka mujtë më zhe u për njerë. Ka shkua anis me një dheqe, pas me ishe një dheqe, ne për një pa doj, lazer, ku i ka pas besimit, se akon problem. Problem në atë koti me veprutit, s'ki gudzu me volë, tri fjallë se joti me a këthy shpin pushën Serbis në atë kohë. Po me të edhe dita ma... Në të kanë qenë gjitha veprime klandestine. Po, dita ma e të meshme se ka qenë ma e asi se aja kohë fundë, se thonë, ka qenë dita e ajte 5 marsi. Ma lishe e bëndë ditë tregu gjithë dita e ajte. Zakonisht na me do shokë të fshatit në tajtë në dilë shumë. Mi bledë do gjëra ushqimuar për shpi, mi pina i qaj janë kondo qajtorë në atë kohë sane, edhe dilëshëm, hajshëm pak në mëngjes shtëpi, edhe dilëshëm. Tinit, Malishev, një ushtim. Shka me po, unik e topi në prekaz. Ushtim, për nuk e dishëm në shka bo. Për ty ima në treg, që këto që, tregë, Malishev bënë shumë ima në të kohë, pra luftë, janë bënë shumë tregjit dhe mëja, edhe e shko një plak të i piskatë. Ajë ta në masën e i kom dëgju, i shko një blacës. Të i piskat gjithve trektarve, leni, shka pa dëni, leni këto sene, apeshe drenica u kalë, duhet me shku në drenic, anek, nej, shka u bomba e në drenic lufta, dhe nga rang, edhe zdi gja e kalqu dikosht një fjallë se pa vjen një konvoj për avicit. Një onë, jo, vinë do për banje, jo pa vinë do për Prishtine, edhe këtë trektar, shka kanë qenë, aty kanë janë shpërnda. Si cilë ka ka gjithë. Dhe kanë shpraza ditë edhe këtë shpraza. Bili kanë posë edhe shpesh, edhe do ato ansorët e prokolica, ju kanë orë në përtu kësene se të meri madhke. Edhe mo, u shpëndom, ka kena posë me shku, asë njës kena mujtë me shku rrugës kërësu, jo se pa diçka, nuk erë asë njësan, për tuta, friga, e lëshoj dikush një propagandë. Se propagandë të një shumë të qia, me bu më të bon për të mirë, bon qak, me bu më të bon për të keq, kështu se, shkum të shpija, lufta, prekazit, Ademja Shari, 2 dit, 3 dit, të ngur, 9 stablojmet, të fokusun këtë poplit të fokusun, shapa bat, ja kanë vra, ja se kanë vra, mas një kohë, edhe u shpatë se për me, komandantit legendar, u shqivran, mas 3 dite se me 4-6 antarët familis, se ka bon luft historike. Edhe aja ka betimi jorën se vish mas pasëm kur farë mundësie, me vrasin e jasharam, zdo shqiptarë se ka posë gjak në vena, a duhet edhe janë kysë, shumica. Shumica, pa marësisht, shumica janë kysë me armë, shumica janë kysë me logistikë, me ndima, buk, uj, ajë se ka unë i ushtarit, për mu ka vlirët madhe. Unë e peti momentën këmë këshyë vetëm qysh mu kysë, me rastin e luftës prekazit. Vlau për në ki agimi, për në ki në banatore. E ka posë një shok të vetit Malisheves, edhe aj me të kalzu drejt, pa më kalzon, shkojsh në në kaherë ku desë Malishev, në banatore, më një qaj, sen edhe të shku aj të përdrenic. E kështë njësë me që dëni me Malishev. Në thonë kontakt i parë ka qenë me vlaun. Po me vlaun e me shokin e ti. Pi thonë me, a dini bëna i sen, sa ta ishin, unë ishte në shpi. Ty përnohën, punë shpije, sen e në fusha, në ikne, edhe këta ishin në sëpë. Jo, pa më kalzon e shok i vlaut, bajrë i thash, qështu, për thash, kom qef, me se pashkon, a është e vërtit, tha, i kom pashtartë. E edhe u qmenta, që farë beshin, pa më ka dhënë qështu. Në thënë, atë kohë ishte edhe ndër, ta shashme ushtalme, po, shumë onër. Veshin e ushtrisë lirimtarët, kësë. Unë është problem që vitit kanë hecë, po kujtimet mesin. Edhe mas një dy vijave, jem shku apet. Ish pas interesu. Edhe kishin thonë ata se vetëm duhet më armatos. Nuk kina armatim. Se unë thash pashkoj pa kysh në atë për njerë. Edhe më armatosku, e vetë me rrugë të ju folë në Shqipni, me shku në Shqipni një këta në onë të kufi, do ke me pas lidhët forta, do të me pas për cilë, kështë ka ditë kufinin në atë kokejt. Edhe unë me të kazutajt vitën në vitën në të 6-7 komponu në lëqin, në sezona. Se zakonisht ato një 3 muaj korrigusht, qeshur korrigusht nuk përnuat në dërtimdaris, është temperaturët e larta, është vend turistik, për shkëshëm ndërko. Edhe kështë në këmë pasë qefë shumë e përnu, me ndimu shtëpisë. Pak e shumë se edhe dy vlazit përneshë në Gjermëni, dy i këmë pasë shtëpisë shëndetit në Malishev, edhe... Po gjithmonë duke vepruar... Po, se familje mëne, edhe me janë ndimu një asë. Edhe ku përnuva, e këmë pasë të në... Kërshkova nuk e këmë njëtë kërkanin. E këmë pasë një shokë të Malisheves,
i fshatit Goreç, e ato e kom gjithë atje. Po, ku ju mnisë me një shok tjetër, një fshatit janë qist, ku tash është dëshmur i kumbit, i sënë sobaj, me to i na njofë vitën 91, 92, ato dy vite, i na lidhë mitësie. Unë jam dhanër i e aty kokoaj qike në e mingjës martune, për vla të shoqës tem. Edhe e të amar ka pak me muzika, djali mi shumë, familie mi shumë, edhe ku e në njësë 96 me 13 marës kërë sa rejë në shku për Olqin. A të me shku me punu. Me dhe punu. Vishëm, po ty shku në analen. Pika marë e rizikuna sët që të problemet se kena Kosovë, është zubin potoki. Ako pa mund shme ti me kalu zubin potoka dhe pa të kontrolu. Pra me nërë bërë, tesha pune, alete pune, sene, mi të shkë, mi të ratë, konve shkelma, bom, bom. E dhe zgëzëshe, frak, kapi, veshi, shka, kontrola, edhe pun, edhe atje, ku shkum në Olqin, shka me po, veni punëtor ishtë Marsi, Kosovar shumë, ma shumë ana e Drenicës. Dhe thënë, ishte shpënda edhe në Olqin që lufta në Kosovë. Jo, në atë kohë këmë shku, ako puna se punëshin njerës për mbjetisë. Unë dora të notë të gjarta këpë shku sefte me i senin. Po tarë për notë të tjetën, edhe vendosa me shku atje. E bona menë se pe Ulqinit e buj menë me dalë në Shqipni për më armatos më letë. Për e kom posë atë gazën, si dojnë shefin e kupërnëshna, është një djallë i fortë shumë, është një kabil kurti e Ulqinit, e ka një salant madhe, ka në tinit në Ulqin, mobiliria kurti. Bilion të afer me këtë kryministin tonë të arse kemë, shumë tofe janë ka babat gjatë mi gjithë të zi, po unë asë i djallës këmë po. A i ka kry fakultetin Prishtin, kimist, kishë pas qeni fa punëtërije me mobilje. Dvjetat me rëgullua, trejat, edhe ku pënu të aj. E më posin familje tam. Edhe aty ku erë, ku a vendosa, më tha, kom tha, katin tjetër pa përfëndu. Unë e mora atë Muhammetin, që atë Muhammetin e Goreqit të e shkutu. Edhe punutëm një muje gjysë. I bujtëm do pare, ako një kafi që të nërqenë, rrishin Kosovarë shumë. Momentin se u takova të, erë një djallë i Drenicës. Edhe përshuaj, kishë posë do të njerë ka të verë, dhe një faqjampjerë, do sytë kalëtër për të furtë. Ullë ofërnjeve, të i furtë, të kaj tjenit, mali që e shtë i Drenicës, dhe hinan besed me to. I kaj tje, tha, shka është puna bëndë Drenicës, dhe së tha jo mordhë. Menë zithë, tha, se në kanë lëqru, dhe në kanë maltertuar, në kanë rejë, dhe në zubin për tokë, edhe, një të problem. Thovë Allah, tha, ka, tha, mi, tha, ku pënu se një mujë kërsur, tha, istikame, po, armë s'ka. Tha, jëmë dy të ru, marë në Olqin, kënat motës, një kënat motës e këmë ta në Olqin të pënu. Edhe, tha, jo marë, tha, do me pënu, tha, mi bëndo pare, edhe, do me dalë, tha, më armatos, me dalë në Shqipni. Aj, është Nasov Gujulli, tashush, heru i Kosovës. Djallë, ma atëdëtarës këmë po. Vetë arja ti, në përmit disë kompeve, Serbis me fitu, me përnu dretëmtar i diqka, me fitu pak parë, me dalë më armatos me hinë Kosovë. Edhe thashtë që isha... Do thënë gjithë tritë ishin duke mbledhë... Gjithë! Pare në një platforme që të ndimojnë ushtrinë. Në ngojshëm lojmet, gryka Allaposhnikut, e qitë ke gjithë motaja një farsi të jo kallë, lojmet, gjithë do ditë lojmet, që to luftimi u banë, gjithë do ditë jo rrethin Kosovë të, unë për në atje, me atë vishë qysh, anë një ditë, një ditë, një ditë. Do thënë një e thyët realisht Kosovë? Ja, ja, unë e halo pa thy, edhe ku momentin se e vendosa dhe, thanë janarë do deqani, thë adare fëgjatë, edhe shkova, mi këshirë, të komunate, ku shkova peshën një mësës, kishëm përnu në nëndhejtë, se thashtë në deqani të ajë, një farë bajam caca e ko, me sandale, me thmi, thmi ati qajt, me do kovalj, me do gjithë shka kishë ndalë. Edhe për thomë, o, përshëndete, mësësi bajam, a i pa u këshirë, kushim ati, thashtë unë një më bashkimërinë, asë pa mënja, bashkimërinë, ashtë po, i malisherë, se të ka na punu ashtë të pinë, a, thashtë po, atërë ki qanë që ka që më dha, po, thashtë po, po, thashtë i më rritë, ishë në i ri atërë 18. Që shka lutë, bre, thamë, menë zisë e pështunë, bre. Shako, bre, ati të në deqanë, o, tha, ka ushtarë bëllë, armat e bëllë, po, sëtë, tha, ushtria edhe policia sebe, tha, edhe me aeroplan, tha, e ka gjuha deqanin. Kështu se, on shkeq bëllë, tha. Mo, bre, po, thash, po, vëllonë edhe këmë vendosë, thash, mësës du me dalë në Shqipni, po, a ki bën e fa pike, se ty menu këpër deqanit edhe ka orpej lufte, ja, tha, vish, a je se delë. Kutë hinë tokë Shqipnis, tha, kutë të atakon, të rejëntonë me naj pikë këjën ato. Po, a po, a vetë me vetë i kishna, mi kryë do punë, se mas me lanë gjystë, edhe më takova më brome me adjalin, thash, qështë të qëtonë du me i dalani, me atë në sufin. Ani, thash, e të zatitum,
Tha edhe, unë tha zatit në tha edhe me ata tre janë ko. Që e kujnati motës dhe dy tjerë. Kujnati motës një halit mëstio, ka qenë edhe në gardë edhe trupojnë në dërë në shtakut. Edhe dy janë ko Besim mëstio edhe Agim mëstio. Ata mojë si kom po. Edhe me atë Besimin e kam kontakt në Sloveni është të punu, punë në grëbeti, Agimin të komunisë në si mekanika bo adishka, a me halitin ku im taku disa e gjatë të me kësme të djallë, shumë djallë e fort të halitin. Kështu se vendosëm me dollë, po që ishë me dollë, shkova të qaj punë marë, si se mërë sa punëm të ajë, thamë njerë qështu, a ajë, zbunë, thashe, e, unë du me dollë Kosovë. Du me dollë, kur ishte, ju kujtohet, kur ishte momenti kur ju e veshët uniformën e ushtrisë lirimtare të Kosovës? Momentin se si e vendosëm e thuj kufinë, më lipshna me dollë në Shqipni. Atëherë, si, unë e kërkoj nga regjia fotografinë e 4, 5 dhe 6, që t'ju shohim realisht kur ju jeni të veshur me uniformën e ushtrisë lirimtare të Kosovës, edhe t'ju shohim, po e shohim fotografinë në ekran, kisha kërku me u fokusu fotografia, sepse... Po kjo është mase ju marë pej, se unë në herë në parë këmë hinë Morinë Gjakovës, i më shumë do gajin, edhe ju marë në Malisheve. Këtë është fotografi në zonën tonë Malisheves. Dhe thënë në zonën po, në Malisheves. Po, deshta me lidhë pak edhe aja konë shumë i tërsan e hyrja e kufinit atë, thyrja kufinit, se ishë shumë problem e thy kufinin. Ishë shumë problem se me dollë pa... Theshin... Dhe thënë është në gjarja që keni për të në rëfyër për hirë të parë, po, se si ju keni thyër kufirin atë, po, po, aja në gjarja... Që ka qenë shumë e fështirë, po, por ne do e komentojme dhe fotografin tjetër, po, dhe thënë të 5-ën dhe të 6-ën, dhe të kalojmë të kënë gjarja ekskluzive që ju keni për të në rëfyër. Po, e shojmë edhe fotografin tjetër që... Po, këto jam në kullën e Bastav Dyrë Krasnici, të djali, Betim Krasnici, kjo ka pas në ufkën bardhe. Këto jam konë oshtar i këtinë kjo e mardë Malisheve. Një fshati Milanovic, tana thires Shkoz. Një siti bardin Shkoz, kjo është... Këta si familje kanë kontribuat gjithë. Në thënë, kemi motra... qenë në farë formë ushtar i bardit. Po i bardit. E jam krenar të edhe në vdekje se kom qenë, se kësi djali është pak nona shqiptare lindit. E ka qenë njëri, po akon dinamit, së dhënë. Djali dhe fotografin, po e shojmë edhe fotografin tjetër, e keni përmend të vllahun. Po, këto vllahu ky farmacisti, ky me të kallëzu dajt ka qenë rrjedha pe fillimit. Vili ko im gonë ulçin kum thjeta çështë çështo basta ne ne, po për me thyse ka ditë datën kur do të dal. Po i kum thosën në emër të Zotit do me ardh. Ki kujdes me kun pavish, moru kufin të sa ketë kufinish. Para se të kalojmë tek ngjarja, e pa me dhe fotografin me vllahun. Du me undal, e përmendat që ju shkuat bëtë gjithë këtë aktivitet qoftë politika, po qoftë edhe për vendin. A e kuptum familja, a e kuptum prindrit që ju bashkë me vlëzrit jeni pjesë e kësaj, dhe thënë për qështjen e lirisë të Kosovës? Jo, me të kazu drejtë, kjo ka pas, vlau e ka pas, se kjo a kjo që ma vërë. Kjo e ka pas një, se këna full telefon, me fix në atë ku, atë familja tjetër se ka ditë. Bile shakon interesant se une, ku e kumë thy kofinin, e kumë një motën përzen me të moshtë a kontakte, ka e shto me telefona fix, e ku the dhe kofinin e fola me motën. Thash, i ka zova se nëse më dlona i sanë, bile ta din dikosh. Po kja ma larkë, pak më përzen, mas ta din fshatë atje, i ka zova se une, si, a e mira pa ki pun, thash, po, ani shëqyrë se ki pun, thash, e komo një pun pak më të madhe, thash, motër, he, thash, une jam në baremësër. Hajli kuoftë, thash, one ju vesh ështëtarë. Poa, thash, po, tu kishë në lutë mas falë me kërkëneqë. Thash, se, te i dvesi si djetë, këmi thuj kofina, dy kofina du kemi thuj, pej më lezi me hinë, a dy vishë e theva, thash, pej Shqipnis me hinë Kosovë. Edhe të rabon e mena, e më kishë fazë dhe, këna pas një gjyshe plakë, nga tonë, aja shku atje, në fshatë, në vërrim, në kryesë shnoshe, se anë të i vetë, nona, shoqja, ketë, a ka full bashkimi, po, po, mishë, nështë të i punoshe, edhe mos ka ditë kërë kërësheqë. Momentin ku në masë ishë hina në atë në kufi, e thytëm kufi në nakon shumë. Dhe thënë, kjo është në gjarja ekskluzive që po të regohet për herë të parë, sepse ju nuk keni qenë asë një herë në një studio televizive. Jo, është herë a parë, edhe për me, të valendoj shumë për ftesën, edhe pse thyrësisht për herë të parë, edhe se kanë kalu do vite, është problem tash të më mojtë edhe datat e sene, po ato është ka i kam në kujtim, ato kom qef edhe mi shprej, po edhe pse kur kom pas edhe me të kazu edhe ftesa tjera, po zakonisht hajtë 5
respekt për tesis pak dhe pak në si shqiptar, hajtë se dhe po është mirë, zdo një unë është mirë me rëfy ato shka i ka ndo se është mirë për tarme, se rinia e sotit do të me ditë se ka pas vujtë shumë. Shumë ka pas vujtë të të që të lirisë e kemë sotë. Shumë gjak ka derë, shumë sakrifica bon, shumë është e para me nëshme se është atë kom morali fort ti me thuj kofinin, me shku me marë armën, me hinë kofi, me një armë, një pse armë e vjetër, ti pidel për në front, pidel për balë, një armikot që ja ka pas Balkanit drojën ati, kja më vishë morali fort. Edhe se s'kim pas shka me shku. S'kim pas, se në kon, bili unë pa të regoj, se si pas filmave, historisë, shkrimëve, nuk e di kur popullë shqiptarë se ka qenë ma i ligë se vite 98. Pa mërësish politika. Politika në tëra, në dhe një oma, në një dëkëja, pa mërësish e ka bëhat dvetën, e ka prezentu Kosovën njashtë me helmime, me dhonime, me sene, po aja ishte dorem, po qatë dorem në nashtini frikën shumë. Pra me nua vishin 2 polis, 3 polis prej avesit, 10.000 vetë ma lëshej bëhën trek. Se me gishta i këshë mytë, po dorem, gjithë ka bëshin, arishin pleqë, a theshin nëj qitë që dykush trek me shi diska, sene qaj friga modha konë. E për ta, mesajë i adem e shajt, me familje, aja konë se për me mua vesh të gjithë, bëtë dorem. Aja për tonë kush ahi, në kitë rrugë, mesajë i adem e shajt ka qenë se duhet mu faru me familje, komen e servisë nuk bënë me dëru mojështë. Se shumë. Pra edhe ju e arritëm atë fjallën dhe theve kufinin. E theve kufinin, kena thy kufinin të kalzohat 6 vetë në konë. One me një Mohamed Mazreku në Malisheves, e kom pasë dhe punëtor atje, edhe që ta ka të drenicës. Bili, ko ka thira e punëmorë si jam një shok se ka pasë një të Shkodës, kanë bashkëpunu ata se e firmash me që materiali për punë, sane, me nëzitë që jam usha me anën me ma gjithë me më thyjë në kufi. A i mund në ke rëbë këto se e unë t'i japë dy dhoma mërë i familin të se e unë i pinë dëgjaj lojme të dojtë që vidë dhe se Washingtonin e... Të në thënë keni pasë dhe nga ato fjallë që nuk ka ndasht me ju leju me u kysë në shtri. Po, me ato, a i olqino, këtë se ju dhimë shna, i ri ishtë në o, thashtë nga të, unë du me dalë. A du shme me ma sigru burë, rrugën se në du dalë. O e dikëshën se qaj i shimi se ka pasë një falidhje, tha habë se pëthirë e thirën telefon. Tha qishtu. Tha ka 500 morë ka një lypi njerë, me t'ka dzudojtë. A i me ndojke, o burë, tha, këta i kom, tha, punëtosh kraj, ta familjar, ta punën të në, a du shta pa parë. Nuk kërkëshin para që ju të tani kofire. Po pusë, duke vi këshin do motoskofa e erdha, i tana i qaj një dy djemë në minir fra motoskofi, në bom 6 vetë, i thash një një mjerë pjopëm. Edhe i këna dho. Nara u ka 107 erë mi pagu. Po fjasim në marka, sepse të... Po me marka, po me marka. Vili ako të tute me dalë. One ku të akua me një Vladimir të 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 Pitho më burë, qështë ki dhejtha, qështë këna me kalu, tha, ki me kalu në përprezent o shtarit Malezes. Po ashtë, a kemë besim, a me ditë se shka një lutha në vretë dhe neve. Po ashtë ta mendoj se inë të dalë për material me të bua letë e punë e sene. E kujna shkua, për ma 19-20-qarë, 20-qarë një shtarë qështu, ka orë motoskofi, dy djemë të shkurt kanë qenë të shkodës, me do flëksim i bishta, motoskofi i vjetër, kena kësi 6-9-8. Në kofejë, në Shkodës. Për atyjit, në kanë qua ta dy djemë në familjit ati, shokit, a i shkonë në Shkodër. Edhe, e ka thina ona vetë, ka nërta Kosovartë. Lej, tha, momi, tha, tashtë unë vi, ku ka orë dhe, ku në ka pa, në përshëndeti. Edhe aty në kopi tashtë i unë, dhe në dha bukë, në pritë shumë mirë, në kopi me fugën, në ka shumë në Shkodër. Në ka gjithë, tha, ju gjojnë një palatë, ku hindë maj palatë, i shkonë vjetër, ndërtesët e nëverhojgjës, me vloga, me sene, kështë të dëqibe, dhjetra, që aty këna fjetë, në Caba, në ka morë, në ka që për licenë komonit për marë për fjerës e në bëremësër. E kja ku, e na hybë në trëget e në taku me shumë njerës, të në aty kishë pasë shumë. Janë kënë do të Carekës i shënë kënë, do të Ravecit, dhe një dytë Berishës, të Malishës vë dalin në pejë mëti, ata i shënë kënë Gjermani, ata i shënë orë me të komplet dhe shumë utranu ishko i shëshëm ata. Ata me uniforma, Amerikan ka, dërbi, thika, sene, po me kapelat mira, me qizme, po dojshet ti me pas atë uniform, vesh, ishe në gjendë përmi tërk. Po, cilin jesit të realisht të kyqët? Po, ne ku thimë, ma shkumë ma të në Bramësur, pe i Bramësurit këna net një 4 dit aty, aty në kanë frëmzu, në Bramësur, ku shkumë e pomë shtatorë në Bramësurit,
krenari, e kena puth, si kena donë, tokë Shqipëris, gjashtët e kena puth tokën më spari, se ku e kena nëndru matë e Shqipërin. I në arrit me filma, me emisione, me dokumentarën, edhe aty e kena kalu Bajamsurin, edhe për të bërë sheshe Bajamsurit, një farë do shkollë për pjeti, shkollë aty një farë shtabi. Që aty kena nejtë, mas 4 ditët, 5 në kalmonë e kanë qënë trupoj. Kër në jena shkunë trupoj, i shikon bini që në shtarë. Do fjetë, do të pashtu armë, do se të pritë me shku për me hinë kofi. Edhe na, aty, ku jena taku në licenë komonit, e kena lënë për gjithë qatë fadilit, dy vlazlet se vishin për Gjermanisë. I shkon pak i mërshun, me syza, edhe e latëm na për gjithë ato. Ku shumë aty, ha, a jeni për me, po, a i fadili tha, ku të thot buka, buke, ujt, ujt, na dëna me hinë në luft. Edhe, o, po, për njerë në kanë dharmët. Po i shkon, të kanë një përfëtsim Morinë. Morina e shkon pika ma rëziku në rrëmështë trekës të keqe. Këtë armatimi, këtë Morina bashku fini. Edhe aty tash na u armatosëm. Një datin do armë këtë me peshve, me asjet mosta, i pastru më tesha s'kesh, i mora një por pantolla, së më ranë në pak i gjatë, një këmish po, edhe dy emblema. Emblema në pa e kapeles e të krajt. Edhe shfakzimi. Një datin ka 4 karakator, me municion, 4 buma, edhe, për dikush të tha aty, i kanë full. A i nikon e me në bëte, jo bëte, ja parë. Valla, tha Morina, i kështon njënit, Morina është pika ma rëzikune. A të sushmimi që u shtarë të ri, pa pas në pak një farë provoje së në, edhe ta në dikar, do pe i grupë fësishëm, janë isim pak, jo dhe na kena full, pe se ashtit në zona tona me shku, a i përgjithë se tha, ju a that po, për ndryshë se tha, dish një anë, prit një kur dani me shku në vijen tjetër, sot duhet me shku për Morinë, nëse dani. E unë i thashtë një e gjarëzhe si ishë në përgjithë për ta, i thashtë, dja, më dhe shka, asë mas falni, po, asë jo. Shka thëtë Vaci Fadil, se s'kish në qef, asë me dali pari, asë i mrami, po, me shok. A e Vaci Fadil, akumë dhe, a dhe të ashtu, tha, unë i tha, kumë kap armën edhe nuk të rëhiqëm. Edhe në shku në Morinë. I në njësë, pe aty të i në njësë ka ora 3, trupoj në ora 11, në otës e në hinë Morinë. Edhe, a ki po si këtë delet, zdi shumë kërka. Ata në kanë, aty a kanë një djali fort, se duha të përmeni, Korabe ka pas emin, komandan një siti për Morinë. Zëvenë se ti një akon Samjo Ukshini, që kësë Sokoli së është ashtë të Macedoni. Samjo Ukshini akon zëvenë se ti. Po ju realisht e morët në ufkën për vete? Dhe thënë, apo si u vendosë në ufkën? Jo, në ufkën e ko morë vërnë, masë e morëtu, edhe nda, edhe shkujtëm, e hitu Morinë. Morinë të ashtë atë, mas në 3-4 dite, në kanë qitë në mëngjes, në kanë ushtru, në kanë do skadrat, në kanë qitë ka jën pikat e forcat të ushtarake, këne duhet me sëllëmu këne, po mas në 3 dite, 4, një ditë bili, i si në qënë mëngjes, i bëshëm do ashtrime, edhe një pushko me të lezë, ka qenë një malë shumë, për i shkon pak i dryshkën, e në shtinë të mi pastru. Mi pastru ato, edhe ku pastru të mi me benzine, naftë, sane, i pastru të mi, akon edhe ai shëriti me municion, edhe aj komandanti Pacev, bashka janë konë shkita ne, ja preki, vishë me këshyrë apimer, a di shfarë, edhe konë si lugja të, si bilbyli, edhe di shfarë, shumë u gëzumë. Do në thani shte edhe ndinja e veçanë. Po, edhe të jako pike modhe, ako edhe du me të pikshtoci, edhe topi. I shkonë atë në Morinë, e shkonë e pregatit në mirë. Po, atashti, këna ka një dëvërzantat. Janë hi, edhe na, ako mesi ditës, pa më thujnë ju malisheva api një qajnë, apë në qitë një qaj me pi. Po ma e nahime ju qitë ka një qaj, momentës e nahime qitë qaj, vishë ku ka kërësit. Në dhe nako një fa një shpije hullë dhe gjatë, si shtaba, ku në të në kanë sëllmu. Pej si ashtit, rafala. Dhe nuk di që ka pavinë, se mena. Aty e kumë po atë korobin, aj e ka shkrept të parën. Edhe në djemë, këtë muni, dilni edhe gjuni, se këndër përgjigje. Edhe i në dollë aty në Morinë, me të kazu dhe i të shenkohë me honë këtë me honë janë 28-tarë. Një dy pria shenkohën të vjetër, një familjë Zëtahirë Kërsaroj, me një fakë kapelje, se e kam si bareta, edhe aty e kena pas një bëtej me honë janë 1 orë. Aty nuk kanë plagos 2, bashkë 2-tarë. A plagos bekimi edhe një farë gëzimi. Bekimi a plagos në krye, gëzimi në trumë. Bekimi ka morë plakë më trona. Qatë natë e kanë përgadit me që për trupoj. E akon, thymja modhe se ofenziva parë. Edhe nuk kishëm thmi, asë gra, asë dritë. Se mëte ato ishën këtë dytër bëteja para se me shku na. A kështu se ishën këtë ven i luftime atë.
Dhe aty në kena nejt... Po, jo kërkej falje, po për shkakt minutajës, kërkej nga regjia që të na i qëtë dhe fotografin e 7 dhe 8. Gjatë gjithë kësaj pjesë, a e kuptun familja që ju veç ishit pjesë? Sa e më konë morin ju? Dhe thonë, sa e ja, ja, që në morin ju? Ato përjetimit, ofenzivën e por, ato betejnë e por se ka ditë kërë kërësit. Po ju e përmendet që, realisht e përmendet edhe me herët që të kishtë vdekë gjyshja dhe gjitha po, këto gjë. Po, me atë botën këpull për Bramcurët, pa thuj kufinin. Dhe thonë, pa thuj kufinin. Po, po, të pragadit na. Të pragadit në Bramcur, me morë armen, ato, jo, armen jo, po, i ka po stopi dorë Bramcur, na ushtrun, edhe te... Po, e shohë me edhe fotografin, dhe me thonë, kur ka qenë momenti kër e kuptu në familja që ju ishit pjesë dhe na spjego pak këtë fotografi? Kja fotografi, kja orë, kja është, e ka pos vojza, Dorentina ka pos deltindën e parë, një vjetojnë. Edhe me të kazu drejtë kojera, për me Malisheva shkon zonë e lirë. Se edhe din, ka pos, edhe Ramushin, unë e prej mërinë, s'kun kalu në do gazin të në të Ramushin, një më të notës se në i atë, edhe në ka pritë shumë mirë. Bili, bili, kur se arroj ato fjallë, ako frimë zusë. Edhe në ku shkoj shumë, Adin tha, djem, në falendroj të gjithve. Në falendroj Ramushi shumë, atë natë kërë në shku, tha, kini pas jetat mirë, ka pas për Gjermënis, për Zvizës, ka mosit, po jasë sot jokur, tha, midhon, tha, vatonit, tha, dhanit, tha, kontribut. Edhe këtu, kërë jë mordu në, kjo është kërë jë mordu pej Morinës, pej Dugazinit, në Malishev. Në shpit tamë, jë mordu e zunat diltinte në vojzës. Këtu ka qenë 26 qeshori. Milja dit i kumë vesh një por të rinjerika, po ta se me doli, i kumë pas të do me uniformë, me fulltajt. E kemi edhe fotografin tjetër që kërkej nga regjia të shohen. Po, po. Êshtë bashk, jeni bashk me bashkëshortën. Po, bashkëshorta, Dugazini edhe Dorentina. Kjo është në fund dhjetorit. Në fillim ka gjysa dhjetorit, to i marën kumë bo një vizit. Sa atërë në dhjetor ke një farmë pushimi, ju kujtohet, edhe ta është nga pikat i kena mojt në stop. Pika t'i kena mojtë në stop, po, kështu atë këtu në farë sulmi e kanë bon një siti, po, këtu jë mordë e konë vizitu familin, edhe këtu interesën të akon shumë, se e këtu si kumë po një dy muhis të thëmin. Dhe thë nuk i keni takuar. Ja, si kumë taku të heqë. Ne do kalojmë edhe në një moment tjetër, se gjithmonë e di që nuk mjafton për një orë që të në rëfeni gjithë këtë pjesë të luftës e aqë më pak kujtimet e juaja, por do të kalojme edhe të qlirimi i Kosovës. Si e pritet realisht qlirimin e Kosovës? Po, qlirimi i Kosovës, si, mi e shumë. Unë e pat ka zëtë vërtetën nuk kumë menu se të pështoj. Se në konë shumë, dhe thonë atë shtira në të nëndën. Për minimu i ditë këna jetu në malë. Kërkoj edhe nga regjia një fotografi në nëndë, gjërësa po flasim. Atje për minimu i ditë këna jetu në malë. Ofenziva në të nëntën ka qenë me 30 mars. E aty aboni se zakonisht a i kumë merë ka ofenziv, është të jasërve, policia ta granatojshin, një orë, dy orë, se s'ki po shonës t'i menajt në pikë, edhe të ta o duke pa tjetë më rasi. Edhe ta është i murën ta në pozicionit dhe mërshin me ka 100 automjet e vishin, për ma trauna, pej atyve këndra i rorve, tanka, 100 tanka e në konë rave së Malishev. Se i kom një këtë i kom shënimet, se i kom një farë ditarit lukës. Da në thëmë, po e shojme dhe fotografin. Edhe, po këto është fotografia këto masërime, këto ju marë në prezent të foto agroni, këmë bo këtë foto. Da në thëmë, është e vitit 1999. Po. Këto ju marë atë ditë, bili a është një, kam një foto tjetë, po se këmë masë, është ku jë marë ditën e shtërimit me 17 qëshorën jë marë në prezen. Jë marë me dy shokë të Malisheves, të shatit janëqist, aty kumë nëjtë shumë janëqist, se kumë respekt për atë shatë shumë, kanë kontribu shumë. Edhe i mora e gjetëm një kërë një fajqin një nishi, s'ka posë asë gjama, asë shofer shoj besen. Vetëm i ka posë sahubin dhe maturin. Po përnëjke. Edhe ku marë e kisha mjekrë në modën e të kukë, këtu e ku mjekë mas edhe i në orë në prezen. Se këtu në prezen me të kazu dhejt e kemë një shpi për 7 dytës, një shpi gjithër të vogër, dy dhëma një koridor. Nga thonë u këtheve për qlirimin e Kosovës? Po, u këtheve edhe shkova për fshatën me orë, se në fshatën ishë ndjek të në senët. Zdo sen ishë ndjek. Edhe ta shajtënë e disha se thëmija, gjysa familjes në kanë mjetë maljet të Malisheva së atje,
gjysa i kishëm prezent për prezentit i ka qenë Tiranë, për Shqipëri. Edhe kishëm atë me ditë a ka pështur shtëpia në prezent ajo. E kemi edhe fotografinë e 10 që po e pres nga regjia dhe edhe jena orë, jo morë me ato dy shokët edhe kësha me porë, në prezent ku më hi, mje kramole, ata ka pasë ndërkomtarë shumë në të ku. Po për mi 100-200 foto i kanë bon. Se ju vike interesën që shetë ke kjeri pa dyrë, pa kërgjë, zhve që ashtu timoni, dy korikat, edhe që ashtu, shkova të të shpija, shpija kishë pas pështu. Dhe thënë, e takove edhe nënën tuaj, që po e shojmë në fotografi? Po, nëna këtu, kjo është ku e morë me vizitu atë, këtë mes dy ofenziva, pak pa fillu ofenziva, se nëna me babën fillu të në me shku në prezent, e shpija vogël. Se janë nisën arpëshimi, janë nisën autobusat me hecë, edhe u bëshën do tregjë, do sene, edhe kjo erdhë mi morë thmitë. Erdhë mi morë thmitë dhe nuk deshin mi morë me të kazutej, vetën mu me babën a me të bërë thmitë. Tha, babën a peshektur ka tonë s'ka ku menet, duke menet në propagara ushë, marali do fshate, i kena meqë. Tonë se në fshatun s'ke pasë shonës menet, se u kalë, edhe tha ne duna me shkumë për zërë. Janë isë do taksisti, vishin, ka ma musha, ka mosë mi morë. Thash, babë, thashone, pa të kazoj, se dush mi morë thmijen, meri ti. Na ne në plesta, kemë se me na këshyur ka pak. Por në ashta palja, a i shemo, a se i ti në luft. Thash, se të vynë meri, unë ma qef, kum thash mi morë ju. Për ndryshë, unë do t'i qejtë e babaj vetë. Ishtë një fshatë të ty, ofër. Thash edhe, unë nuk mui mu morë me thmijen. Po si unë betë realisht novka? Novka, sepse ju gjatë luftës një njëse arushone. Po, e, se arushone, po, është, kjo në më kalon nona, e ndjera. Nona, se unë si thmi, kom qenë i dalun për tjerve. Kom qenë, pak edhe fizikisht, më kom ma i fort, këtë pun të shpi si kom bo vetë, edhe si thmi, thetë, ku ki lindë, theki ku të mërshna me të la, këtë të ki posë trupin thelba. Edhe kështu me një favorme, zdo pun se kom mori, e kom posë, Adin, nuk ka pas punë se se këmë krymë. Edhe jëmë tjepër e interesant se edhe zanatit e një. Nuk ka punë, shale, shesynë se se bëndora. Adin, edhe si jëmë hinë punë, bërim theke, pse pa po nën tube ki pas zanatit. Po, dhe nëna juaj realisht e ka pas një nëna. Po, nëna se ka mos edhe jo, ta është këtë nëna që në të mira. Nuk ka nëna të keqe në trojës shqiptare. Po, po, kja dishka akon e veçante. Stili soj, pamja kësoj, e ka pas një fa burnishë A kom pak ma shti, se babën e kena pas shumë turët. Na këtë ato, baravëm e ti kena pas me nonën. Se baba shke ke herë në punë, vikën, në gjithë notës, na me nonën këtë ato. Po ka qenë, ka lypë disiplinë. Bi gjitha ka pas pasërtinë. Në se vendosët tja e shante? Edhe kjo, që ashtu, na filmat të këshyë, partizanë me Gjermonë, atër do tanka e bërshna ku je tanka Gjermonë, ti tank. O, the ke masë të më thujë kështu, po të si tangë, për me ka qenë pak e shkurt, për ka posë fizikë. Edhe nënë si mbeti, edhe dhe gjithë shëshia, e ka njohë si tangë a Gjermanit. Po, tangë a Gjermanit, bërë e ndjera, në kontribuese, në adhe e vande. Në 2000 e momente në ka vdek, a i vlau, pa këmë qëtha, jam i alon aty, në ufë këna të tangë a Gjermanit, aty edhe në varë e këna shtu. Po, e njohën këtë. Po si ka vazhdu jeta juaj pas lirimit, pas gjithë këti aktiviteti, gjithë kësaj pune, dhe me thënë, gjithë këtyre luftimeve, ofenzivave, si vazhdu jeta juaj? Vla, unë, agimin e kishna, a i farmacist u kishë në atë ku në 99, unë u kishë, se ishë farmacist, i patë në me do barna, ku i shka ka mujtë mi pështu për bërnatorës, edhe u kishë të na në brigatë atë, edhe ka posë shumë, i ka këtë shënimit, i ka përmi 100 pacienta se i ka shëru me ato, Ako teknik i farmacis, po, borë në t'i ka pos, edhe i ka pastu vartë, bili me t'kazutaj t'i jep edhe infuzionet, injekcionet, se këtë kja është pak si marak, edhe kështu se, aj, popolloj, shoqja ti, me ogjen ishin në ato malet e gurbarës të dhënë ati, ta qareves, edhe ata, unë i kishtë në Shqipni. Në thënë kërkaj regjinë që ti qesin edhe fotografit e ribarimeve që jam pas luftës dhe më të pas qaj. Unë e mita... Në thënë fotografin kërkaj fale 12, 13, 14, dërsa po flasim. Në gjithë kjo ka ndodhë pas luftës. Po, pas luftës. Po, këto jem konë në trupat në bojësët Kosovës, jem konë në zonën e dytë në përzen, jena konë polisi o shtrakë, për ta na murëm emrin inspektore dhe të rëndit, kom pas gradën të gerë, këto... Na, i rakon do djemë të mirë, për fatë, shka është një, është më që ditë, është për një fatë i mirë, interesonë se zdo kur është adinë vishë gjithë mund e kom posë fatin, kom posë njerës të mirë,
sin luft, sin pun, ka pesim po me dit, sin fshat, sot me shkun fshat temin, sot në lagjet imin, jom asitipi se gjithmonë e kom pas, gjithmonë i kom matë mirë se vetë se qem kom. Kom qep miniru shumë njerës, mi respektu, po dhe këtu, kjo, to e kom shumë trauna. Si do mos ku shkoj shumë familje, ku e merë shumë arkivolin, pe ku adina onsha e tradita jonë, adina e vajin, nona, moto, se anë aty, ka edhe na kanë shpërthy dhe lotë, për të zetajt, shumë e ronë. Po onsha e një frakrenarie se me një faforme që ushtria për përcil. Edhe ish punë e mendirë, se edhe vdekja e ka atë shrejtën e vetë. Se edhe si dorsma, si vdekat e kanë. E përsta lumë ajse dhe desë me faqet bardhë. E këta trima se kanë vdek, kanë vdek me faqet bardhë. Ju kena bërsh për tonë jetën. Edhe tregoj, na për me, unë jëmë qasi i marë gjaunat pak si asë, se besoj se umë doket si anër jetë a imit pej luftës të këtë këtë. I kom bërë të ndërshimin, ku po lufta ako e shajt edhe nuk di, nuk ja kishë në falë jetës time kur mas të shakon pjesë e luftës. Edhe sëd, nësë është nevoja, sëd jam. Pak që do është diçka me ndryshu nga e ko? Po, me ndryshu po, se me të kalzu drejtë shëqyrë zotit se tashtë e ushtria jonë ka avancu shumë. Shamë se nërë, kërë në shku atërë, në patëm bisit më herët, në armë të këna pas, jo të profesionale, ushtrime s'këna pas, unë e tashtë i kumë kryi, i kumë primi 20 certifikatën të akademisë, këtë me këfërë. Anglesë, Shaka Gjermon, ku nga regjia të postoj edhe fotografin 15-16 po, dhe 17. Po, këto, po, këto, trajnimi maj mirë, maj furte ka qenë, përveç a i pare, se i nako në shetë se kena diplomu për inspektor të randit. Të na trajnimi dytë është kë. Kë ka qenë anglezi, po kë me shpirt e me zemër në ka trajnu. Po, a me ndonë se jeni shpërblyër mjaftu e shumë si ushtari, ushtrisë lejmëtare të Kosovës? Po, jëmë shpërbly se kena lirin, për mu kja është, për ndryshe jetë a vazhdojnë. Shumë njerës me dojnë baki jëmë konë luftë dhe tashti, ja, do të me punu, e kena pas obligim, zdo njoni me konë luftë, njerës kanë vdekë, njerës i kena me gjymëtyrë të humëra. Kemë tashtë njerës edhe se kanë kontribu shumë, se kena pas fatin të gjithë. Të gjithë të nga konë, zdo unë shumë isa, zdo lëftëtarë se ka kap armen i përkullin atë në vdekje. Zdo lëftëtarë se merë armen, do të me konë pak. Bashkë e me asës sino ata, se shumë problem është, disha me hoti mi dalë një forcës, me një vua ko morali forcë edhe me një farfume, i në konë tim pënun, luftën së dëmë kërkosh në botic, lufta ka pasojat moja, jun, është liria për tjerë, po i ka shumë. Përve se shkujnë ata, lonë gjatë veja, lonë nana, lonë baba, lonë thmi, ata gjithë shka buni ati, edhe kja është të nëse pak i kena bo për familje dëshmurve, për familje veteranve, se pjarun asenet shumë. Kja është, me pas një popull, kitë ushtri, me pas një popull, kitë lirit, me qëfar sakrifica, a orë liria, unë besoj se ata ishim ka njerës më të njumë të në botë, të na përkunda zë jo. Unë gjithë këtë refim nga ana juaj, të falenderoj shumë, po në fund kërkoj nga regjia dhe fotografinet 18 dhe 19, sepse dua ta mbyll me një mesazh të bukur nga ana juaj dhe me dy fotografi të familjes, një familje bukur e madhe dhe bukur që ka pasu trashëgimtarë të shumë, do më thonë, kemi fotografin ku jeni bashkë me nënën dhe vëllezërit, dhe fotografin tjetër. Po, kjo është nodë, nodë atje e vllau i vogël e ma nodën, edhe këto e kishëm ditëlindjen e nënës. Zekër një sako nona i nga të bu shumë se ka pasë me nga bo bashkë edhe nga kaloha manet. Nëse në keni edhe amanet nga nana, unë do është ta me përmbyllë bukur. Një manet se familja është shajtë. Edhe akonë, ju më konë ma shumë, unë i lidhë. Në thënë, për ju, familja është shajtë dhe liria, gjithashtë. Familja është shajtë, se pa familjës më në kërgjëqë. E dyta është në marë liria. Asë familja zvynë, pa liri. Liria është nëmër, ne. Për me artë e liria do të me sakrifiku. Me gjithë shka. Kështu se... Në thënë edhe në najuaj, është mundu realisht, me gjithat të sakrifica mundime që
t'ju mësoj dhe juve dhe aja, aja bile, e kena post një mik vjetër, e ka ngu zhjithë se nona adin i ka thonë komplemente dhe i ka thonë që i ka thonë, aja e përmenë ke zhjithë dhe ja bujke babas, që shka thonë aja miki i Ladrovsit. Për shkrim, ta e dorën, se jamin sa di e ka post, a përmenë, mas e ebë kur thë ke limoni dorën. Se përmenë kome, që e kjoj, 3 sende njeri i komit lindër. Dijen, trimnien edhe humanitetin, humanizmin. Do të thënë këto, të trija i ka pas edhe rëna juaj. I ka pas. Ma gëzimtare nuk i pas eqë. Ma humanizmës ki pas, po e dishme ka qenë shumë. Po e shojme edhe fotografinë e fundit që kësha dash një mesaj nga rëna juaj, qoftë për familjen të ndë e kajstë ma dhe për gjithë këta pasues të rashikimtare të juaj, dhe qoftë për bashkëftetare dhe gjithë qytetare të Republikës së Kosovës. Une falenzoj mas po e familjen të emë, së më kanë bështet për ati momentet që më konë luft, unë i s'ku pos kur far obligimin dhe e thmive. Si prejnë po, pa di me honë se për milion i ku pos shumë përkrarë, e kumë shumë respektin. Ne i nga gjash vlozën, unë shkeq, asë një unë i vlarë nuk vendua sanë për në vetë. Edhe pse i interesu në kumë shumë përkrarën për tyve, edhe gjdo sanë se kumë po, edhe sot, edhe i nga të pjesun, po sot ju më bashkë. Edhe gjithë mund ju bëj mesaj gjithë familjen, respektone se familja është e shajtë. Ndami është ndami, biznisi, pasonia, po i kena tradita tona, do të miruf traditat, vlera tona, vjenë e asë. Në muë, ku këmë bënë këtë foto, ku më qitë në postim se kam Facebookën familjar, a di sa më shkam shku, më kam shku edhe privat. U është problem me gjithë një familje kështu të bashkuna, në zdo familje ka fjallë, adinë, mas më nëse e në perfekt. Po jota është kanë thonë, problemin e vogël, du të me hekë. Problemin e malë, su në hekë, po du të me zvaglu. Kështu se familje duhet me trashegu, brez pas brez, se ku të shkon në botë dhe dikush, i ku i tje, ku në ki babë, ku në ki nënë, a ki vazën, fjallën e parë, e duhet trashegimin me forcu, jo me thonë, jo aje, jo këne, ne shqiptarët në kamoj që kja tradita, kultura, tradita, humanizmi, edhe pse jena të i shku të i largu, jenë të i huvë vlera tona. Unë i kom frimzu gjithë, si thmitme, si vlazve, si këtë me thërë tri kom qenë mi frimzu se bi gjithë në shkolla. Qëre, me thmita mund me linë njëri. Oshë natyra, zoti. Po shkolla është në sani maj ketë se mund me lanë njërë me thmita. Kështu si u kisha bua apel trive se numër një shkollën. Zdo sen ka kobre, shqititja, arktimi, muzika, tanët e kanë, shkolla është numër një. Po mas të kishëm shkollër, as të njërinë sot se kishëm. Falë profesora, akademika. Gjështë njërës dhe që kanë. Se kanë kontribu e i kanë frimzu njërës të liria. Pa dhe në gjakë liri s'ka. Na isha mu vjen mirë, edhe unë ju vetë muslimën, me the. Edhe se ndoj me maloket. Po isha jopin me shku, ope hani edhe qabe t'i kemë. Po nuk di një njërë se shkon qabe pa shku me vizitu njërë prekazin. Zdo njërë se ka gjak. Ku t'hish në ato troje, në ato vareza, ki mo dridhë pak. Ku t'i shetë a thmi, ato sene. Këtë ata kanë vdekë për njëve. Zdo sene, shka abon aty, abon për njëve me këtë njërë. Qërë, kafsh me këtë pula, me të ngodhë gjithë që ato dhe vinë dikosht, atë beti ka lu se sene. Jetë është shtajt, edhe më shmështë. Atërë, ne edhe kemi arë drejtë fundit të emisionet dhe lavdi dhe nderime gjithë atyre që kanë kontribu dhe kanë dhe njetën për lirin e vendet. Zotri Morina, unë të falenderoj shumë që keni qenë pjesë e studios dhe na keni rëfyër jetën e juaj dhe pse di që nuk mjafton vetëm një orë, por në falenderoj edhe një herë shumë. Unë edhe unë të falenderoj për ftesën, u mundova në pika të shkurta pse ka njëzë shumë se kanë kontribu halo ma tepër, edhe ka është problem së në të kalzova ka qenë intervista parë. Besoj se asë 2% nuk ka shumë e folë për kohën e luftës, se kena përjetu shumë. Popon, u mundova në pika të shkurta që ty për me kuptu se liria a fitu me gjak, me në tjerës, me sakrificë. Kështu se të falendroj për emisionin, edhe jëmë është emisioni që lunë se është mirë, rinia, pa marse se pak jënë të përsilë, po është mirë, se du të me ditë si cilë dhe tarmen, ku i ka e ku i jëmë, e ku pashkojmë, se dikush nuk e dinë. Mu pa më pengonë kja largimi për Kosovës tashë.
historikisht janë dalë njerëz. Po ja kanë pa punë për ndjekun sana. Sot njerëz janë me paga e, i kanë 600 euro rrugën e lëshën. Katë shokët malisheve kanë shumë punë, edhe njënën për ty me pyta, pse me shokë jam, rruga mirë me burë, o valoha thamë, veta njënën se ja kanë që kolektet ti, shokë i kishë në ata. Tha, më thanë, e pyta, thamë, pse me pëllëshën punën, tha për vete se kishë në alëshu, tha po për të ardhme në thmive. O shë vërtet se nuk a bo pak, a bo bol. Se a ki po këto politikat e në Kosovjen nuk më pëllëshën. Shumë jënë hasmune me zveti, kanë bërë shumë përqamje, në venë me kohë, jesë sot, jo kur, ty poshë fa procese, në zdo bisedim Serbia pa përparën, në zdo bisedim. Kjo është më që ditë, në tana etapat. Edhe kështu se duhet mu bashku, milion i notët personale, milion korriken bre, shëshë zotit tanë, i kanë, kërkush në Kosovë, asë në natë kohë, për bëkë s'ka dikë. Kështu se duhet mu bashku. Sa ma shumë me konë bashku, edhe lirin e kena matë fort, edhe qaj gjak se ashku, nuk na malkon se kome na malku. Sa i gjak nuk a derdhë, mo konë, ka shumë. Unë një jetë temë, po liri jam, se kom njësë, ishtë nuk e kom po kësuar matë përçanë. Me sënë, në liri, për ministrin shtetet me të njoftë, e, mo konë, ka shtë përçanë. Nuk ka metë zonë e luftës, pa u dënu. Këtë komandant e luftës janë dënu. Ka dyjerë, ka triherë. Edhe shumica jënë për shqiptarve. Për fatë keqë. Sot i kina kokat e uqëkës në hangë. Kja është merit, merit. Të merë është. I mi e keqë, ajo është lider, ka mitë. Për një shqiptarve, kërkës pa deli mirë? Enver Hoxha i keqë. Tita i keqë. Ibrahim Rëgova i keqë. Ashim Thoj i keqë. Ramushe i keqë. Fatmi Lima i keqë. Albin Kurët i keqë. Kush është mirë? Më që ditë. Në thënë ju bëni thirje që kjebë si shqiptarë të bashkuarë në kanë. Po, politika është politikë. O është një mujtë ditë fërshata, ne dalin, unë kur në fërshatë zdalë, kur rëqë. Për mua ka shlirimi venit. Edhe, njerëzë jënë përcaktunë, e ke morë votën për në. Një mujtë ditë fërshata, po ju me bo asë në damje, asë i natë, të shumë përqamje modhe. Unë e studjet këtë në dëgjoj, emisionet ka zdu me në dëgju, po hajtë për koreshtës. Shka bojnë apër analit? Në parlament bëshka bojnë atë atë? Së ku me konë me armistë. Me konë me armistë, normal. Ajtë sënë më dhe, vlazë me zveti. Krejtë e kina një nonë. Ajtë shonë një në tjetën. Në Facebook e ki, për e, mollë e ki me qëtë dishka. Dishka me postu, gjuën këtë. Kjo është kriminel, kjo është ka, kjo është kësan, kjo është sanë, zdi kushtë. Kështu se i shala, i vidisohëm të gjithë, si popullë, se kena amanet. Amanet për atyve, se e kanë dhe jetën, i lavdi dëshmurve, respekt të shlimitarve, respekt të dhe juve, për mision, pun të marë. Shala, vazhdojnë me punën, edhe ka shumë të interesun, besoj, është mi se, zdo një unë, është mi me dhonë, ka një rëfim vetën, se ju në histori. Unë të falenderoj edhe një shumë edhe kërkej falje, sepse kemi kaluar zdo minutash. Edhe unë kërkej falje se nashta, unë për herë të parë një temë një herë të parë, dhavësh, intervjis disa kesh i... Pa tjetër, falimderit shumë që keni gjithë kotje një pjesë emisionet. I sinqert, po mundohë me kënë sinqert, falimderit shumë. Shikues të ndëruar, po e përmbyllim emisionin rëfime deri të hënën tjetër në orën 21, duke falenderuar gjithmonë krenare Limani, studio për duken time. E deri të hënën tjetër, mirëmbeqet.